Nakladıyor ki son ondan da ben film işte rolü çapış tek pozisyon tekniği de tabii de ve politik istikrar zaten mevcut zaten ramalı zaten yüzün basa por dondan ne de tek zilin edip kurdu. Kasım zilin. Kamerayı ben gamet düşme ve nuk edeyim ses çıkar dondan. Parti diskutuva, kurta rolüyle kastıyorum stüdyo, kretarin partisi, Kristian Demokratı Sesutu Stiptare, zaten evi dini stüdyo, sen ben istedim. Zor zeda, versi. Kastıyorum stüdyo, zaten evi dini stüdyo, kretari, ne çoğun kretari partisi së vejë me qëtë, ose... Alianza për Barazi dhe Lekësia Europiane. Alianza për Barazi dhe Lekësia Europiane. Së partijë Shqiptare. Partijë Shqiptare. Gjithmonë për të drejtë dhe njëriu. Gjithmonë për të drejtë dhe njëriu. Neve ne ka prishur koncept pak shpëtimi dhizi, sepse impaktin për deta dhe njëri të ka bërë sigurisht vetë me shpëtimi dhizi. Nuk mund të cilëse e shumë, përse e përket formimi dhe formacionit politikë tashmë në drejtoj, ka një loj imazhi drejt pozicionit qëtëror dhe pozicionit me dërëtet gjithë përshqirës të partiske në drejtoj, por ka dhe një loj keq kuptimi përsa i përket këtyre komuniteteve të cilat janë pjesë të territorit qytetar, pjesë të... Cila komunitetet përshqim partijajet? Të gjitha komunitetet, pa përjashtim, por kryesisht e merremi me liritë dhe drejtat e njeriut dhe me kauzat e tyre. Ti e një avokat i me një avokat. Në të da shqipo së të gjithë klasin për drejtat e njeriut, dhe në madje e në legje ime në krahë, ka spektaklin nga mështet nga shku, kemi një gjithë të qëtë atë cilët prejnë se mbërën drejat e njeri, dhe realitet i shkemi në mështë. Nuk, unë nuk marë përgjësime që me këtë dalin këta, por ajo që cila është më themelësori, e së dhe mos të anë i pas 26 vjetëve, kemi të bëjmë me një loj realiteti krejtë kundët me ato që a ishe në vitët 90. Sot flasim për lirin e drejat e njeriut në thelë, do thotë që qytetarët shqiptarë duan një loj mbështetje përfundimisht të njohin shtetin në ndim të tyre. Kështu që gjërat sa kanë ardhur dhe kanë ndryshuar, sidomos në momentin që jetojmë edhe sot. Por lirit e drejtat e njeriut janë në shumë dimensione. Për përgjitha këto kategori, se të rojë që të kenë një avokat në kryur të tyre. Shpresoj të japë në dimensën e dur, sidomos në këto momente të cilët me të vërtet Shqipëria jeton në një situatë shumë kritike. Për juve që ju i një rritur edhe vini nga institutit në cilën e në rrëtja kisë edhe si bakqoni të e gjithë zona ka qenë aty, zona e Vlorës, e Lumit Vlorës, ka qenë pjesë e bastionit të internimit. Në i fjera to ishin vënde gjithmonë të izoluara, po fasën gjithmonë për Solenicën, ishin vënde... Vënde i internimit zënë që përmëndashe. Pa të kjetë, unë kam njënë, dhërë direkt në ato kohë, në kohë të vështira. Ka qenë Beqir Balugu, ka qenë Bedi Shtraju, ka një shumë një njërës. Unë isha i vogël atërë, në klasën për një loj moshe shumë të ndryshme. Tani, përsa i përket lirive dhe drejtëve dhe njëriut, jemi në momentin që politika i përdorë për pjesë të veta për imazh politik. Unë nuk jam në këtë pikë. Ne jemi për pikën porta-porta, do të thotë, që neve, në zdo qytetarë, në zdo familje të jemi prezent. Dhe, aqë më tepër, që kam bërë dhe një doktoratur, përsa i përket, menaxhimit të teritorit dhe komunitetin politike strategike, që do të thotë, këtë teritor dhe këta njerës duhen mirë menaxhuar. Por, pa pasur politika strategike, se ku do të jemi, kjo nuk mund të funksionoj më. Dhe një të shkëtën e në rësarë, se unë, po, qarë, unë do të bëllin surprizë, a i shtuaj tjetë e kasot të gjinë, unë kam tuar kastile, për të ta ngrinë në celuloidi, të në televizione, dhe të gjinë të gëzuar në dhimite. Shumë falem dhe. Edhe një qimë, të temi neve, më gëtishe si e thotë të këj... Falem dhe. Unë e rova që më gjithë. Ja, falem dhe. Dhe se është e bubu. Shumë falem dhe. E shumë të këtuar në studio të vizire, da i ka në të gjinë. Unë e pashka sisë një kuri kemë një të Facebook të gjela e oqë. Të lejmëron të rëdit për parë. Të rëdit për parë, da unë nga kjo. Ti e përfesu si Angel Merkel në Shqipëri, por ne me nuk kemi koncept i kështë, sepse kështër demokratit vuaj në në qështë e ashtë që shtë dhe avokati, janë shumë të shpërnda, keni në një kam për të bashkua dhe kene gjenja, shpire për gjenja. Jëhet falendrej për ftesën, problemi është që ne asë njëherë
nuk kemi thënë se si jemi kundër unifikimit të faktorit kristian pasi do ishte një domosdoshmëri dhe një interes të shtetit tonë dhe të kombit që të jetë një faktor i cili është urë lidhëse mes Shqipërisë dhe Europës. Me gjitha ta politika vjetër, si që ka bënd, gjitha të punë, të këqia dhe tani, vardon të bëhet të shtri, efektet e saja, edhe të faktore kristian. Po, problemi është se deri tani moshën është nuk janë sikur shumë programet sa individet. Kështu që më shumë janë votuar njerëzit e fortë, njerëzit që kanë pas shtrije e tjera tjera. Jemi e Liranë, në të shkuar në dhirë nga të mërje, apo jemi me qërejnë e besimit të dhirë në të në sot për sot jemi pjesë koalicionit Alianca për Shqipërinë Europiane. Kemi struktura që të cilat të mlidhën shumë shpejt e ka data 10. Ku do përcaktohet edhe koalicioni. Në datën 10 kemi, kështu që pathuajse jemi drejt konkretizimit të vendimit, pasi ne e shohim që qeveria Rama ka bërë reforma të cilat deri më sot asnjë politikan nuk ka arritur të bëjë këto reforma që ka bërë zoti Rama. Dhe për fatkeq shohim që ka lobingje të cilët janë antiperandimor, të cilët e sulmojnë zotin Rama. Pra dhe gjithmon kemi qenë do të asëllmësh me fakte, me baza ligjore e jo punë vetëm më shumë shohim me jo arsitim ligjore për shohim më shumë punë në indicje i natë personale. Nuk dishte si me ndonë Edmond, në mund të ju do të vinë të më të shumë në zjedhje? Pa tjetër, ne kemi bërë instime për zjedhje të të nëtjeshore dhe për koalicionin është normale që vendosim strukturat e partis, ne kemi dhe ne mbledhjen e kryesisë. Megjithse unë jam gjithmonë një përfaqësues i mbrojtjes dhe lirive të drejtave të njeriut, që flitet, por mendoj se në bindjen time koalicioni ku jemi tani, mendoj që mos ta lëvizim, pra do të jemi me... Për çfarë vjen rreshtoni i Dinamit? Shiko, nuk e ci direkt për atë, po e ndërtoj një ekip dhe unë jam pro reforma. Do të thotë që unë si Edmond Petraj nuk kam punuar asnjë sekondë administratën publike dhe kam jetuar me rregull dhe loje brenda kësaj shoqërie. Dhe sot që flasim, mua më pëlqen rregulli, rregull për të gjithë, barazi për të gjithë, por reformat e cilat ai ndërmori, unë i mbështes. I mbështes shumë. Në nëse do ndodhi me Dinamin, se dakor, se në më ta lëmë aktuale dhe intervjistë. Do ndodhi me Dinamin, në Dinamin. Se të kërështë që janë dhe mirë, do ndodhi. Shiko, unë e para punës një për këtë klasë politike njërë nuk mund të kemë respekt edhe asë kamë. Asë nuk, në sytë e poplit, kjo klasë politike e ka kryer misionin e vetë, mirë që ajo gjelet pjesë e historialëve nesër të cilë do të gjykoj. Përndërsa, përsa i përket, vazhdimësisë së qeverisë mosero që nuk jemi më në vitet 90, nuk jemi më në vitet 90, që mos jemi të opozita në zgjedhje, ose një pjesë e politikës në zgjedhje, përbënda shumë problem. Ta ne flasim për një, flasim pas 26 vjetës, ndërkohë që kemi një kushtetutë të konsoliduar, të njohur nga vendet e bashkimit Europian, dhe të aprovuar nga shtetet e bashkuara të Amerikës, kemi një kohë zgjedhor, e cila parashikon në rregullat e lojës në bazë të kushtetutës së Republikës së Kiprit, por mos harro që jemi edhe një vend antar i NATO-s dhe një hap para Bashkimit Evropian. Çdo ndodh me Liranë në këtë ditë. Duke parë edhe nga ndjesa e djeshme dhe nga ato që ka lëvizur. Unë të bazon pak të eksperja e kolegut. Derisa ne jemi një vend i NATO-s dhe jemi dhe shpresojmë të aderojmë në Bashkimin Evropian, këto veprime që janë bërë këto kohë të fundit është disa ta herë që unë përsëri i dënoj, sepse nuk është puna, nuk kapëm një tek individi. Ne duke kapëm kemi një qeveri e cila është solide dhe ka marrë reforma. Pra nuk përja është, nuk është vetëm, por së bashku janë ata, edhe Meta, edhe Drizi kanë përfaqësitë e tyre, ministrit e tyre, kanë administratën të cilët, nuk rën deri tani nuk kemi arritur të ndajmë se kjo pjesë është e LSI-s, se kjo është e Dimitrisit. Do të them që tashmë politika është futur në një gërç. Po thuaj se jemi pak në ataku, e cili tashmë duket qartë,
edhe tek biznesi, edhe tek qytetarët e thjesht, është një turshni jashtëzakonisht e madhe që është krijuar. Kjo dëmzgjidhje. Dhe përmendimin tim, Rama tani ka arrit një moment që ai duhet të rrugohet si lider, duhet të rrugohet si lider europian si tiu se është, që tulet në tavolinë, megjithatë ai ka 30 ditë që ai thot hajde ulemi, o të vjedhën çadër të bashkëbisedojmë, por me kushte është shumë vështirë se shqiptarët, shqiptarët janë unë parashikoj dhe e shikoj që lideri Rama është i gatshëm të ulë për bisedime me të gjithë faktorin për të dhënë zgjidhje. Zoti Edmond Dolje të Rama në bashkë? Sot ka shpërur atë iniciativën e dhe ambasadori Lu, që ti jetë negociator. Unë jam jashtë gjithë dhe jam i vëzhgus cilësori asaj që pëndohë. Shumë e sakë. Edhe pse nuk me faktorin të cilët unë nuk është se kam lojloj mardhëni, por me ishtë mikë edhe shokët e mi, të cilët me të vërtet aspirojnë për një Shqipëri, me të vërtet aty ku duan, unë kam lidhje dhe raporte shumë shumë të mirë. Për mua nuk përbën element bindje të një personi të cilët është një miku im dhe mos më përbën asnjë lloj problem. Por, nëse flasim për një takim të ardhshëm, unë mund ta shikoj vetëm në kuadrin e reformës së zgjedhore. Jemi shumë shumë vonë. Unë dhe kolegu kemi qenë pjesë e turizmit të partive të vogla ku unë kam parë dhe pasi mora dhe intësova kodin zgjedhor dhe kushtetutën, pashtë i kodin zgjedhor në 24 nene bindë ndesh me 8 nene të kushtetutës. Dhe kjo është nga pikat të cilët duhet të ndryshoj, themon, ndërkohë që nëse do të bashkë me të vërtet, do të ullet me regulloje me kryeministrin, duhet të di se çfarë t'i kërkoj. Sepse, qeveri teknike e para punës është në disfavorin e tia. Nuk ka do kreza, në gëllim unë vete me të punë. Në përstasë, në të rjezë, më lojë vete një sekundë. Qeveri teknike është kundër tia. Për gjithë të lojë regull i loje, Rama del fitimtarë. Mos arroj që a i ka një bështetje ndërkombëtare, si asë një herë. Më vjen një që gjithë koalicioni i madrasë që ka rrugatë. Ka do dhe i lojë. Milimjetë, i zgjuar që ka ditur të manevroj në klasën politike, ai si gjithmonë në prag zgjedhjeve mandato lëvizjet e tia të shahit dhe gjithmonë ka dalë fitimtar. Në rastin konkret unë në rastin konkret e shikoj se Meta ka në dorë që të japin luajnë një rol shumë pozitiv në interes të vendit. E shikoj pikpamjen e përgjithshme jo si Meta si Lesi. Pa duke pas provojnë, duke pas provojnë e ti. Për zotin Meta. Për zotin Meta, unë kam mendimet të cilat edhe publikisht në njëri kam shprehur. Për mua, zotin Meta është një elementet kryesor të politikës 26 vjeçare. A i është rritur në politikë. Sot i takon që të jetë me të vërtetë një rol të formatuar të urtit të cilët në kryon gjithmonë ato balancë, atë që një dojë amortizimi mes të djathës dhe të majtës, të shë gjithmonë në mes, por Metën e shikojnë në një sisteme regullar loje, Lëvizja Socialiste për Integrim nuk ka atë elektoratë të cilët me të vërtet pretendohet. Dhe nuk jepa të rëndë punë. Kur lo mërë votën, do t'ja jojnë mërë? Po pa tjetër, Amerika dhe një diktator të vinë në Shqipëri, ka një regull, ka zgjedhje, ai është detyruar të respektoj institucionin. Por, programin të cilën ai ka pasoj në marrëdhënie me qytetarët, aty ndryshon në gjithë punën. E, ju keni rezervën në raport me programin e zgjedhjeve me qytetarët? Rezervën unë, ato e kemi thënë dhe në kështë moment ishte një të merëm i tashë që bëjmë. Problemi është se ne duhet të fokusohemi të gjithë politikanë dhe njerëzit të ndërgjeshëm dhe që duhet këtë shtetë që ne të ndikojmë tek kokat e nëzetat politikë shqiptare që të qetësojmë, të ulemi dhe shikojmë interesat e landit. Njakna. E arme e Zotit Basha. Realisht, edhe më stiqo, të e mëndimi që njënë, bilje në Basha. Unë Bashës e Lërë Qadrën. Aja aty e ka një starë me në ki, në që se Lërë Qadrë a fitimtare, edhe i do të kjetë një të armë në politikën. Por duke njoftur nga afrë, duke pa që ka është një lider cili ka maruar studimet për ndim, dhe me veprimet që ka bënd të është dy muaj, unë e shofë që është jetë suksesë. Se që ka në blëndë, Zotin Bashë, Për mua,
Zoti Basha është një nga liderët më të mirë të momentit që ka Partia Demokratike. Dhe në qovë se Zoti Basha nuk do di të filtroj mirë ato strukturë që ka dhe të eci gjithmonë drejt synimeve të pa një pulloj partneriteti strategik mes Shtetet Bashkuarat Amerikës dhe Bashkimit Evropian dhe faktorin të kontrat të cilët dhe ta friksojnë mineve, unë them që Basha gjithmonë do të jetë imazhi më i mirë nëse do të respektoj këto rregulla lojë. Por Basha duhet luftuar që mos të ikin nga drejtimi i PD-s. Për të vetëm arsye, është vetëm një shpresë momentale për Partisë Demokratike. Jo, edhe po. Dhe është një shpresë, është i ri. Mbi të gjitha është i ri, nuk duhet sulmuar. E quaj programa të alternativ. Ai është një shpresë. Ai është një djalë i ri, është një djalë i ri i cili duhet përkrahur, paska se çuaj është populli gjithmonë që të gjykon ditën e votimit. Aty është gjyqi i madh. Ndos në raportin Berisha Meta. Berisha Meta. Berisha Meta tash na duket hapur alarms atyre që vjetër. Është një shoqëri sa. Shoqja është një alarm e cila është kundër vetingut, sepse unë i them gjëra të tjera. Po po na vjen, ha. Është tisë. A unë këtë alarm. Këtë alarm e kam parë me të dyshim të lidhje me reformën drejtësi, edhe çndrimet koherente që mbajnë në njëri tjetër. Ka aleancë më të mbarë. Ekziston aleancë fort. Zoti Petre. Nuk e di të kenë një lloj marrëdhënie të fortë, sepse lufta për pushtet këtu është në lufta më e keqe. Ata nuk pyetën as për baban aty, po më puna për pushtet. Është aleancë për mbrojtje, kolegë. Ata më të më shumë për mbrojtje se sa për pushtet. Berisha për mendimin tim e ka kryer misionin vet. Por është mbështetja kryesore që elektorati i djathtë atë e shikon si shpresën e madhe dhe imazhin e saj. Por po si shpresë sikur do të vinë pas. Sigur, vëre shikoje ku nuk ka qenë Basha në çadër. Ne kemi një Basha që kulon që ky mendim është mendim personal i Berishës. Këtë është vështirë të pranojë nikë pas. Do sa sot ne do të gojmë kur jemi në liber. Po flasim me një faktor ndërkombëtar sot që ka vënë në shpatull pasmur gjithë politikën shqiptare. Okej. Ja pasojë që ka është një person që ka shumë asete në diaspora shqiptare, sepse se përsët të kje pasi edhe gjithë ndërkombëtarët edhe ambasadorët këtu bëjnë takime, ma shpesh bëjnë në normalisht, normalisht e mërë, në përgjit e këtë do në të kapër në mbas atyre gjerave të vjetra mbas atyre gjerave që njikin me zonë nga politika dhe e këtë një shumë shtirë pra në mbashë, ashtu si jetë sepse dëmë nështë të ashtë pak lirëshme o të mbio e para punës njërë ka një shprejë e popullë i hapi rrugë budalit. Dhe gjithë njerëzit e regullë i hapi rrugë budalit e gjithë klasa politike shqiptare e sot pasin se 6 vjetës që budali i ka shtip me këmë edhe nuk kanë që i bëjnë më budalit. Kështu është i gjithë klasa politike shqiptare. Ndërko, që këta nuk dinë bëjnë profesion tjetër. Këta nuk kanë qenë asë njerë të sukseshëm në profesion e tyre. Këta nuk i njofin asë njerë profesion e lirë. Flasin që kanë mbaruar doktoratura, master apo, por të aprovojnë vete në një realitet, në regullat e lojës ekonomisht të regullat, në profesion e lirë të garantoj që ata në më të të shurit. Dhe e prandaj nuk i gjithë. Do të abuj përshë në këshurë, ka kësa dhujtë. Kemi një ilimetre e cili e ka të bëtë të njështë. E ka mire për bëtë. Gjo. Çdo lider një forcë politike duhet të ndrojë për të bërë ministri dhe për të dalë forcë e parë politike. Nëse një parti politike s'ka ato qëllime, atëherë nuk bëhet. Kjo është parim, po njeriu ka të drejtë. Ne shohim realitetin. Unë po zbres realitet. Nëse Ilir Meta merr iniciativën dhe del me vete, ja ofron qytetarëve një alternativë të tretë. Të dalin një alternativë të tretë, në lutëm, një alternativë e, po dolin një si alternativë e, ka shanse që dalin forse parë, pasi në rrasë të tja nuk e besoj për asyri, sepse ne themi duke ju referuar edhe kushtetutës, edhe kodit zgjedhore, edhe forse politike që dalin para, automatikisht e ka dhe kërëministët. Shumë se një me ta delë forë së parë, shumë e bandë kërëministët. Shiko, unë e sikurit pak më ndryshe këtë situatë, cila nëse Meta do të rinde në zgjedhje, dhe PD nuk do të rinde në zgjedhje, gjithë elektorat i djatë do të votonte me një mlef
kundër Partisë Socialiste. Do të kishte, do kishte, do kishte një lloj balanci. Por por lufta për kryeministin do të ishte shumë më fort. Sepse nëse nuk do kishim një PD-në zgjedhje, gjithmonë 50% e lëkurat. Jo, nuk është, nëse do me këto sondazhe çfarë shikoj unë. Ne Rama por se ato një misë unë le të paga. Ska çifja. Jo, jo, nuk e di. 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 Sa abuzohet pas në në kështu. Për lesë ja është pjesë e qeverisë, lesë ja po kontribon në të gjitha reformat. Pra nuk është e ka bërë këtë përmbyll të. Atëre, dalja e Mentës për kryeministër, Meta ka provuar vetëm kryeministër. E provojmë. Dhe unë nuk di që Lëvizja Socialiste për Integrim di të bëjë një punë të mirë sot në këtë lloj realiteti. Unë di që afron vende pune, unë nuk e ndaj për kryeministër. Për vendet e punës. Por ka një lloj statistike dhe institucioni shtetëror apo administrata, e për gjithë pjesa. Ka një lloj situatë, që do të thotë, janë 10.000 PS, 3.000 LSI. Ku janë 100 vende pune që pretendon LSI? Ku janë? Nuk ka. Ideja është këtu duhet futur në politika strategjike që do të thotë, njerëzit duhen ndihmuar dhe duhen dhënë mundësira. Njerëzve sot, qytetarëve shqiptar, në bazë të një profesioni, në bazë të një mirë aftësimi profesional, duhet të dhënë mundësira. Dhe ajo që është, sepse neve kemi një gabim shumë të madhë, që ne nuk përqëndrojmë në politika strategjike teritoriale që do të thotë të agroindustria. Nuk e kemë për faktin sepse këtu edhe pasojnë e mësia në bazë zhjevën me punë, të bishtë. Dhe këtu bërë për ministra e që jetë në sumë në punë. Përë sot administrata publika ka 2700 vëndet të lira punë. Ku shko në administratë? Unë nuk shko. Unë nuk me interesant, administrata publika. Ti me nëse ka vërtet, pa jo... Jo, 2700 dhe zonë atje, nuk e dhe në. Do të rejëzës atë dokumentat atje, Edi Rama arritë të mundi këtë stanë, mundi sa këtë ishte. Por e vetë me pengjesë Unë nuk e shoh, nuk shoh se është një dyzim, nuk e besoj që kanë arrit. Po nëse ai mendon, nëse të lutem, a më bën e pyetjen? Duke ndjer nga patjetër, po. Allon po mbo me të dhënë argumentin tim. Në qoftë se ka arrit në vetë mersi meta se pretendojnë për të mujt, mëna për mëna llojit. Ramën, nëse që është i gabuar, për të njëjtën gjë është gabim edhe nga Rama. Pra ata duhet qeverisin bashk, që ta qojnë përpara, që ta qojnë përpara dhe nuk ka arsye. Nëse do vazhdojnë një luftë të tillë brenda llojit, pastaj elektorati shqiptar duhet të ndeshkojnë dy palë. Duhet të fjalë për vetin. Ka të drejtë të Rama apo ja fut kot, sepse nëse bëhet fjalë për 800 gjykatë të prokuror, çfarë do të mësojmë vetin mua si gazetar? Nuk e si me mendime që farë nësë vetingu. Kjo është një proces. Vetingu minimalisht do hajnë një 10 konjë. Nuk është moment që hajde i ramë sot gongut, mbaroj. A është një proces. Dhe të dishtë që nuk mund të themi do të gjyqtarët janë që. Aty i kam vendimit e gjykatave, aty i kam dosit si prokuroria dhe gjykatave, të futën në bazë. E timi ka shkeru apo nuk ka shkeru ligi, kur ka shkeru rëtigi. Por, shikoj dhe një lojnë lefi këndër të tyri që u bjetë në qartë. Këto të asëm që u bjetë në qartë. Edhe unë jam bërë. Ndërkoj që... E kje për të tim, me kjo është i anumër politikisht të përgjore i përgjitë. Nuk ka shumë akuzë në. Unë nuk e shikoj njërë, se unë e një dhe personalisht atë dhe... Nuk e shikoj të pozicionuar. A e është një person në cili nuk mund të bëjt do të asin hapë në këto loj politike shqiptare që është politik i jenash. Këtë do të datë në vjetë nëse qatë në prisit, bje të përshënë presidentë që se i një nga përkërën të dësa, në fakt të përshatua, përkërën nuk do kërën në. Besoj që politika vjetër ka të reguar që në momentet fundit e gjenë gjohë, sëpse e shikoj. Jesh e sigur se të gjithë kjo treshe që bënë gjithë këtë qërë, e bënë për interes atyre, pra këse në të tyre, e tjera tjera. Dhe pra vasisht, fatje se në Shqipëri kemi një medje që pu bënë shumë reklam të tre liderave, ku në një kohë ndërstojnë alternativat të tjera. Që kemi një grupë analistë cilë, Dorë zonë, më në opinioni, analistët nga që janë dëmitit në përtyrujë dhe ka dëmuar të në gomar një tjetit, si e kemi? Gjemë një që fund para ata ja kanë gjithë jamë një një tjetit, pasi sot për sot këta analistë
vetëm që kanë helmuar opinionin publik. E kanë gatruar më shumë, nuk i ka dhënë asnjë lloj zgjedhje, ata janë kthyer në mbrojtje. Jo, kini shumë gabim. Tani, të lutem, ti hapet një temë shumë bukur, edhe kam diskutuar edhe me Modin dhe me disa kolegë tjerë. Kur partitë e vogla para u bën 2 vjet që ne kemi marrë nismat kushtetuese ligjore për të ndryshuar kodin zgjedhor, për të bërë reformën në kodin zgjedhor, dhe ishin po këto dy partitë mëlaja që e quajnë deri minimum reformës, të cilat tashmë i ka kaluar dhe afati ligjor. Dhe sot bashkë atje thotë se ne kërkojmë reformim të kodit zgjedhor. Atëherë, pse vëlla ta e lanë për momentet të fundit, ku ne një kohë fare mirë bashkë atëherë, kur i bëmë bashkës kur ne ju kemi drejtuar dhe kemi pas kontakte. Jo, ajo tre vjezë në drejtuar shumë dhe bimë, dhe nuk është drejtuar në regullat. Ne Lirmetës ju kemi jashtë drejtuar si mas regullave dhe procedurës parlamentare. Sepse kur nista të lutëm. Të lutëm një minutë tani. Unë për të lasë si ju e së rastin konkret, edhe si një nismetar i kësaj nisme, aje projekt dhe propozimet për ndryshim në kodit zgjedhore, unë nënshkrua nga 5 deputet. Dhe desa unë nënshkrua nga 5 parlamentar, ata duhet të futë në ranën e ditës nga parlamenti. Dhe se pare, atë ku bëhen nismat, bëhen në kuvend. Dhe kjo letër ju ka drejtuar zyrtarisht kryetarit kuvendit, i cilit i kërkohej që të merrej dhe të futej në ditë, gjëja e cilat ka kaluar jashtë afateve dhe jashtë ligjit, dhe në kundërshtim me ligjin nuk e ka futur deri tani, nuk është diskutuar fare në lidhje me këtë projekt ligj të partive parlamentare dhe jo parlamentare të vogla. Kështu që tani në çfarë do të flasim për datën, fal, në çfarë do të flasim për datën 10, që thë çfarë do ndodhi, e para një çadra i ka dhënë i dhe efektet për arsye një gjë ka qenë shumë pozitive, ka forcuar shumë radhë dhe të smajtës, jashtë masë. E dytla, Lëvizja Socialiste për Integrim ka 8 vjetë në pushtet. Ka ardhë koha që ajo duhet pushoj pak, është lodhur, ka bërë vrapë, nuk do të rima dhe. Për mua, e treta, data 10 ka një limit, të cilë kushtetuta njefë që partit që registrojnë, kodi zgjedhore ka, kështu që ne i thanë që në një vënd, për cilën të gjitha partit hynë për kryeministër. Jo, kanë liderin e tyre, hynë për kryeministër, ka një program. Pa të gjitha partit. Por, jemi në momentin që, me të vërtet këta e në faktor, por, duhet të ditë vetëm kaq, që edhe këtë parlamenti do vijë, edhe pse është bërë një ligj dekriminalizimi, që unë, në disa raste kam quajtur ligj diktatorial, shumë i ashpër, është gjëja më e ashpër e Evropës, por, ajo që po thonë, këtë parlament nuk do të jetë cilësor. Ndërkohë që parlamenti tjetër do të jetë më cilësor. Më cilësor. Dhe cilë e përfëllar e të ose e një një fund, dhe ajo që i detrej që rekonati, qëtë në qëtë në cilësor që të një. Sepse do, e kam i gjenë që, a do bilë një njëri që të do. Ta është nga partia Kristian Demokrate është parti parlamentare, e cila është organizuar jashtë zakonisht mirë, dhe ne presim që të jemi surprizë përsa i jetë një zgjedhjeve, dukëm siguruar 3-4 deputet. Alternativa jonë tashme është bërë gjithër në bazës, pasi shansës nuk në janë dhëmë në medje. Kështu që ne... Që të e më në një për medje? Që me ndonë dikur të të përfajsojnë Lorenz Vangeli në vëndë Andrea Stefani, për të përfajsojnë Fred Zoga në në tjetë, që ju e Fred Zoga në Mark Marko. Ata për mua nuk përfaqësojnë vetëm vetën edhe politikën e vjetër për të cilën aty paguhon edhe ushqehen. Kjo është një diçka që unë kam dhënë ta marrë, se jo të gjithë. Ne kemi për shembull disa analistë të kjo krasisht që është një politolog realisht që i shërben e shëndosh shëshërin. Unë ndoqa dje, E që normale mund që liderën kërëministri, mund të imaginohet në Angli që kërëministri ja për javë të jetë nga tre orë në të një E ka stritur në momenti dhe kohë, du t'ja për sërime. Njështë e kohë, dhe në t'i qëka tjetër, flasin për medjer, jo, nuk është propagandë. Njëmë, në syrin tim, flasin, unë jam shumë i pavarur. Në gjithë se ka pavarur, shumë nga më pavarur. Ideja është kjo. Por, e duha hapur për opionistë. Jo, atere. Unë për ndihja dje. Dje kam pa një lojt diarre mediatike që më ka ikur, nuk dje që shikojë.
Ka qenë një diarre e mirë fillë. Media tona nuk janë më media. Media tona nuk bëjnë politikën dhe misionin që ka, por merren gjithmonë me politikën. Nuk merren me problematikën. Propagandë në arë, në nësëmë televizion, unë dikërë... Që nuk ka prena zhjetë për të vërë, në falë. Ma thujë, cële ashtë ajo medje që e paska vetëm e dirama? Ma thujë. Sëpse kemi një përvojt të mazhorancave të tja, që me preashtim të opcionalit të gjitha kanë qenë të uzurpora nga politika mazhorancë. Nështë ta sot, është që vetëmi unë, flasë. Esë sa kompate Zoti Rama, është i vetëmi që aji po u bjene medjale dhe nuk për ka medjat. Në thuj mua... A më shtimin që aji nuk pati dhe medje ka hapur... Aji ka hapur të bërë. Pa. Në të gjitha këto medje dhe një sepse këtë dhe... Sistemi social në të orgu të jetë mundësirë dhe një dhe bëshë dhe live. Ato të cilën ti, nuk ka... Po që medje është ma e shpejt. Po që është të tek ajo Edi Rama televizion e i po do të verë televizion e i? Pa tjetër se Udra Kibi e shtojt. Po nuk flasit të ngrejti, të qërë. Bërë komedi, e ti e quan di arre nga nga tjetër, nuk e quan... Aja ishe një detyra, aja është detyra që duhet të balet me... Unë e quan gjithë të proces, është një dojt di arre. Në shkon, dhe të dishti televizionin, këtu është nga televizionin dhe të para. I pari, është pioneri i medjes. Ku është sot? Se s'ka qenë pjesë... Po nuk të të salibesh. Se s'ka qenë pjesë e lojës, është në vërsh. Salibesh në kabineti. Shion Helmi që përdojnë, edhe foshin qëlinve, foshin më të simpatika jemërë. Shiko, unë divetëm kajtë, ja, sështë të jemërë. Divetëm kajtë, politika sot... Njeri këtë provokime. Politika sot me preferencë. Politika sot të gjitha medjave që janë, u jep para me shumë. Ndërkohë, që kemi një ligjë që duhet të kemi subvencionimin e medjave. Medjat nuk janë fitim përruse. Por medjat duhet kemë të kërkojnë, atje ku janë të atashore, të drejten që të bëjmë bilancën mujor, një dhe jo bilancë fiktiv, si shkanë shumë media Shqipëri, ja të shenë media. Këtë do bilancën e mediave, e në mëndë të tështë i përshirën bilancë firma shmerkimi, në firma pjesë alkoholike, në firma... Të ndahet biznesi mediatik nga bizneset e tjera. Biznesi mediatik duhet jetoj vetë në produktin mediatik. Se e disa më të ishtonë në njërë, për ka një primjë, se përve nga që në dërë. Ajo, kafe që nuk ka kasur e gjera, ma e lëri kafe e ka qënë lupat. Po të shumë të dhe edhe vetë faqësë. Ajo, gjerë, ajo, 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 kemi një shpërndarje. Ja, në që varosë që si janë, në këtë varosë që në të qenë. Që go, në të përvoja. Po... Me gjitha të ndërë kërkërë e kolegu të rrimë një, të rrimë aty ku është interesi i poplit, të rrimë të bulevardit. Nësa ke pjesa tjera është pjesë në zilë. Unë vetëm këtë do të drejtojnë aty si miki vjetër. Në të djerë, edhe sansën e kaluar, panë që është një mazhorancë mbi 88 deputet. Atëherë, unë të bëjë pytin se ti e dëmë shumë atë qadrën atje. Ku është kauza asa qadrës që ne sot vazhdojmë kemi angë nga qarë. Në anë në qire 20 deputet ime, dhe përmi qëta të gjatë në gjatë në gjatë. Ka dhe dushka, ka dhe dushka tjeli, kësë të flasin për qadrën. Për në mimin tim, qadra në 18 shkurt nuk duhet ishë ngritur. A i arriti misionin që arriti të sjellë gjitha ta qytetarë në protest. Për mua ishe shumë pozitive dhe dhe kishe shumë impact. Këto tani, në syrin tim gjithmonë, nuk është gjithmonë personale, e shikojnë me syrin që ata nuk ditë si ta që montojnë qadrën tani. Është problem shumë i madhë, sepse dhe me klitma që bëhen nga qadra, sharje dhe ato që unë si përgjej fare, në fundë-fundit, kjo është lojë politike, por sharje jo nuk pranoj, është pjesën që ata të mbajnë moralin gjallë të elektoratit vetë, e cila me të vërtet është në të shpërruar. Në të ndërëve e vëka që të qashtudë, të rojë edhe një herë në një zemë në zotin në të vërtet, edhe në qimë vjeqë. Falemderit. Ishte këta i si. Të falemderit të kësa studio dhe falemderit për mëllimet e që muar. I avukat i prejë, i avukat që do s'do në gazetarë në djenë e një më që. Këta i si, dhe për mua. Të nërruar të e qëtë që falemderit për mëllimet.